Mirëmëngjesi për ju dhe shikuesit e Ran Kosovës. Të falenderoj shumë që gjithmonë je i gatshëm që t'jeni afër shikuesve të Klan Kosovës, afër nesh, të na informoni për temperaturat e larta, për ndryshimet që i kemi merë pashere, për të ngrohtin afrikan dhe shumë çka tjetër. Faleminderit e respekti për ju. Gjithmonë nga tereni, gjithmonë nga vendi juaj aty ku ndoshta është habitati juaj dhe ndiheni edhe më komod. Na tregoj ku ndodheni, ku është ky vend? Po, jemi pikërisht në vend matjen e elementeve dhe dukurive meteorologjike, konkretisht stacionin meteorologjik të Ferizajit, ku këto i kemi të gjitha pajisjet shumë të sofistikuara, të cilat i përqelin fenomenet dhe elementet, domethënë elementet dhe dukurit meteorologjike në çdo ças, domethënë në çdo kohë 24 orë përqelin elementet dhe dukurit meteorologjike jo vetëm në këtë stacion, por edhe në gjithë stacionet tjera ku kemi automatike. Gjatë javës së kaluar i përjetuam disa rënje të lehta të temperaturave, na pëlqyen shumë, na konvenuan, por nga kjo javë apo nga fundi javës së kaluar gradualisht kemi pas ngritje. Po duke se janë kthyer përsëri temperaturat e larta në vend apo jo? Po, është kjo vala e tretë e temperaturave të larta për shkak se edhe jo vala e parë ishte në muajin e qershor, e dyta ishte në korrik, tashti vala e tretë e të nxehtit afrikan është në këtë pikërisht në këto ditë. Mirë, po për dallim prej valës së dytë, e cila ka zgjatur diku 2 javë, 14 ditë, kjo valë nuk do të zgjat ashtu sikurse vala e dytë e të nxehtit afrikan. Kjo këto temperatura ekstreme të quaj ashtu, pasi që janë vlera ashtu ekstreme 37-38 gradë Celsius, dje kemi pasur një ekstrem pak sa më të veçantë, sepse në Kamenis është regjistruar temperatura më e lartë prej kur kam fillu të bëj motje, sepse deri me dje kemi pasur temperaturën 39.4, dje është regjistruar në stacionin automatik ku mund kemi edhe levizin krasim me stacionin manuel, aty janë regjistruar temperaturat maksimale dje në mesdit 39.8, që nënkupton 20 gradë Celsius. Dhe në thëtë ka qenë një valë shumë e lartë, dhe në thëtë me ato temperaturat të larta. Kamenicën e dim qytet i cili është një lindje të Kosovës. Pra, do të thëtë, kemi shënuar gjatë ditës e djeshme në Kamenicë temperaturat më të larta gjatë kohës a jo punoni në Institutin Hidrometeorologjik të Kosovës, apo jo? Po, ashtu, dhe më thëtë 39.4 ka qenë me larta këpëm në pikërisht në këtë vend, në stacionin meteorologjik të Ferizajit. Prishtinë kanë qenë 39.6 që në kupton 40, por 40 që asnjëherë nuk është regjistruar, të paktën në stacionet që matën këto temperatura në njërë profesionale. Kurse sot gjatë ditës në vende urbane mund shkojnë temperatura 25-27, ndoshta edhe 50 gradë aty ku kemi ciment, asfalt. Dhe të duhet kemi kujdes shumë të respektojmë rekomandimet e Institutit Kombëtar Shëndetit Publik, përshak se dhe dje kisha kontakt me ta dhe gjithmonë jemi në bashkëpunim me Institutin Kombëtar Shëndetit Publik, ku ne i lansojmë temperaturat e aktuale dhe pasaj ata në bashkëpunim me ne lansojnë atë lojmin se dhe në të punëtorët punojnë në atë orar të shkurtum, pejme ashtu. Ata e një me mirë, njërë që kanë probleme me shëndet, apo dhe të ata që kanë smundje kronike. Kjo valdë deri me 18 këti mujë, dhe më thonë deri ditën e shtune, ku pasaj dhe të kemi shtim të vranësirave të cilat dhe të ndikojnë në ullin e temperaturave për 4-5 gradë Celsius, dhe dhe të jemi pasaj temperaturën të quaj mesatare apo normale për mujën që jemi. Dhe të jenë edhe të përbalushme për gjithë qytetarët e vendit, apo jo? Kjo mund të quhet si vala e tretë, por a na pret ndonjë val tjetër edhe gjatë muajit shtator, apo e kryjmë e kaq? Jo, ne nuk parashikojmë ashtu të dëmtët parashikime a fat gjate, mirë po kujtoj tashti për gjithë dhe të kemi edhe shkurtim të drites në minutash, dëmtët edhe të arrit të temperaturat 38-39, nuk e besoj që do t'jenë, mund këtë ndë një valë me temperatura 35-36, por jo me këto temperatura 39. Vetëm Kamenicën, thamë, thash e patëm me këto temperatura, mbrom temperatura me lartë, në të që i quem ne edhe net tropike, ka qenë Uniku, që është interesant këtë vend në përëndim të Kosovës, ka posë temperaturën në 25 gradë Celsius, dhe risa Prishtina ka posë 19 gradë Celsius, që do në 8-6 gradë ka posë ndryshim, në këtë gjatësidën të quaj e roje me
me më pak se 100 km, kemi pasur ndryshim të madh të temperaturave me perëndimin, do të thotë me llogarinë. Për ndryshe viteve tjera kemi pasur ndryshime për pak, për 3-4 gradë, por jo me këtë ekstrem. Dhe mund ta quajmë se mbrëm ka qenë natë tropike në Junik, edhe Prizreni për arsye se është afruar temperaturave 20 gradë, 19.8 është në Prizren, dhe vende tjera kanë qenë 18, 19, 17, domethënë kështu kanë qenë temperatura. Kamenicën e përmendëm me 39.8, por minimale mbrëm ka qenë 15 gradë Celsius, domethënë kemi amplituda shumë të lartshme me temperaturat e natës dhe me temperaturat e ditës në atë zonë lindore të... Çfarë nën kupton kjo, kur ka luhatje të temperaturave? Po sigurisht se kemi luhatje të presionit atmosferik, kemi prezencë të masave ajrore, sigurisht të cilat janë ma prezent për jamës veriut, se edhim na masat ajrore që vinë nga pjesa veriore e kontinentit, gjithmonë kanë temperatura pak sa më të ulta, në krasje me këto masat që vinë nga veri perëndimi, apo veri linja. Në të thotë, kemi pasur ato masa më shumë prezent në qytetin e Kamenicës gjatë natës, edhe pse pak kemi pasur erë, por ajo erë patbarësisht ka qenë nga pjesa veriore dhe ka ndikuar që ato temperaturat e ditës që ishin 39.8 të ulën në 15 gradë Celsius. Domthonë kemi pasur një lëvizje bukur të madhe në këto fusha termike. Sa keni parë ndryshime gjatë periudhës sa ju punoni në Institutin Hidrometeorologjik të Kosovës, sa ka ndryshuar trendi i këtyre temperaturave, sepse befasi mund të ketë qenë i uniku ndoshta mbrëm, por apo e shenit që po ka rregullime të tilla që dikur nuk ka ndodhur? Po, sigurisht se ne këto tema të ndryshimeve klimatike i kemi aktuale, do të thotë po thuaj se për çdo javë, ndoshta edhe për çdo ditë, ndryshimet klimatike po ndodhin, temperaturat ekstreme po jenë prezent më shumë se viteve tjera. Ne në vitin 2006 e patëm temperaturën minus 24.8 gradë Celsius, si të në kuptoj minus 25.5 është në këtë vend. Mirë po viti 2007, do me thonë dimri i arshëm i vitit 2007 ka qenë me temperaturat 39.4. Do me thonë kemi pas lëhaqe të mëdha të temperaturave. Edhe tani kjo verë ka qenë zetë, kujtoj po flas vetëm për përvojë, sepse nuk kam ndonjë parashikim kështu të sakt. Dimri mund të jetë pak sa më jashtë përse se sa dimra që e fundit që kishim më herë. Pra, basta saj që ju eksperiencës përvojës juj, mund të themi që dimri arshë mund të jetë më i ftohët, me temperatura më të ulta, apo jo? Po, sigurisht, duke i përcjellën të fenomene, sepse këto fenomene me një përcjellë sigurisht mbi 30 vite me radhë, kam vrejtur se sërë që kemi pasën do një verë të nëzetë, shumë të nëzetë me periudat të gjata me temperatura mbi 34-35 gradë Celsius, pasaj dimi e ashëm ka qenë me temperatura ekstreme të ulta dhe me reshje të bërës me të borës. Ne reshje të borës, bukur shumë vite nuk me pasër ashtu si kur viteve më herët, më shumë janë registruar në vise malore, por kujtoj, unë po thëmë vetëm bërës të përvojës, jo ndo një matë që kemi bërë, dimi e ashëm mund të ketë reshje më të mëdha të borës dhe mund të ketë pasaj edhe temperatura më të me të orëta që do t'i përgjigjen konditave, si me thonë, klimatologjike të teritorit Kosovë. Mirë shumë, kemi nevoj për ma tepër borgjat, dimret, kemi nevoj për ma tepër temperaturat të ulta. Mirë, faleminderit shumë, zotri Besem, që ishte gjatë këtyre momenteve zbashku me shikusit e emisionit mëngjesit. Mendes që është punëbarë.